Prej shumë kohësh, Partia Demokratike i ka paralajmëruar qytetarët shqiptarë se sa herë Edi Rama sillet ciklon për të bërë qytetarët të qeshin, aq herë ai organizon koncerte luksoze ose nxjerr administratën antiprotest, është pikërisht momenti kur po bëhet gati për një vjedhje të madhe. Vjedhja gjigande kësaj radhe ka emrin Korporata e Investimeve Shqiptare, një ligj i cili është dorëzuar në kuvend në fund të marsit. Kjo është skema më e madhe grabitse pronave publike realizuar ndonjëherë me ligj në një vend që ka një kushtetut demokratike. Pasi ka zhytur shqiptarët në një borxh gigant prej 2.2 miliard euro me koncesionet dhe partneritetet publike private për të pasuruar klientë oborrit të tij dhe të familjes së tij, Rama ka hartuar një ligj që praktikisht e bën atë pronar të çdo toke publike në vend, duke ia transferuar atë në pronësi ose përdorim korporatës së investimeve që kontrollohet totalisht nga kryeministri. Ligji për krijimin e korporatës së investimeve thotë se korporata me vendim të Këshillit të Ministrave, pra me vendim të Edi Ramës, mund të menaxhojë, të japë në përdorim apo të shesë pronat publike që janë kaluar në fondin e saj, po me firmën e Edi Ramës. Ky ligj, plotësisht antikushtetues, anti-europian, antidemokratik, kundër interesit publik, e bën kryeministrin de facto pronar të çdo pasurie publike të palueshme në vend. Pa i dhënë llogari askujt, Edi Rama i jep të drejtë vetes me këtë ligj që të përdor korporatën për të shpërndar pronat publike tek të njëjtët oligark ose tek persona të pa identifikuar. Ligji që krijon korporatën e investimeve ka 5 pika kyçe që Partia Demokratike gjykon tregojnë qëllimin e Edi Ramës për të grabitur pronën publike përpara se të largohet nga karriga e pushtetit, fund i cili sigurisht nuk është i largët. Korporata e investimeve përjashtohet nga ligji prokurimeve publike, që do të thotë se korporata de facto Edi Rama nuk ka asnjë pengesë ligjore për të vendosur se cilit privat do t'i japë për shfrytëzim apo për blerje një tokë në Bregdet. Pasuria i kalon pas një procedurë atij me cilin Edi Rama bën pazarin e radhës. Së dyti, korporata e investimeve është e lirë që të marrë kredi e pa kontrolluar nga askush dhe në rast të mos shlyerjes së saj ta humbas pronën publike që do të vendosë si garanci. Kjo është një skem flagrante korrupsioni. Me këtë ligj askush nuk mban përgjegjësi për dështimin e pagesës së kredisë. Përpasoj me lejen e Edi Ramës, prona publike i kalon më njëherë bankës duke realizuar kështu tjetërsimin e pronës publike nga shteti tek privati. Së treti, ligji është një skem gjigande korrupsioni sepse parashikon dalje në bursh të pronave publike të korporatës. Duke qenë se pronari i aksioneve është qeveria, kjo do të thotë se qeveria do të luajë në bursh pronat publike. Ky është një bigjoz i ri me pasuritë publike që i hap rrugë blerjes aksioneve, pra prona publike nga individ të pa identifikuar, pasi është në drejtën e atyre që sigurisht blejnë dhe shesin aksione në bursh të mos ta tregojnë identitetin e tyre. Së katërti, ligji shkel në mënyrë flagrante kushtetutën dhe autonominë e pushtetit lokal, duke i rrëmbyer pronat e bashkive për t'i vendosur në fondin e korporatës të drejtuar de facto nga Edi Rama. Kjo do të thotë se pushteti lokal i merret pas një procedurë çdo pasuri publike që qeveria mendon se duhet ta bëjë pjesë korporatës investimeve për ta luajtur më pas mbi xhozin e bursës, për të humbur në një kredit pashlyer apo për t'ia dhënë për shfrytëzim një personi privat pa prokurim publik. Ligji i pushtetit lokal përcakton se tjetërsimi i pronave bëhet vetëm me 3/5, duke qenë se këtë shumicë Rama nuk e zotron në bashkitë e vendit, ka vendosur që të grabisë me një ligj antikushtetues pronën publike me të njëjtën skemë që veproi me Teatrin Kombëtar. Ligji Edi Ramës e zhduk konkurencën e lirë dhe cënon rënd marrëveshjen e stabilizimit asociimit. Kjo ndodh duke i dhënë një status të veçantë dhe të privilegjuar çdo oligarku që të përdor pronën publike pa hyrë në garë me tjerët, duke u mjaftuar me vendimin personal të Këshillit Ministrave, praktikisht e Edi Ramës. Pas ligjit për teatrin dhe koncesionit të dështuar për aeroportin e Vlorës, ky është ligji i tretë anti-europian që Rama çon në parlament si një grabitës përsëritës. Krijimi i korporatës së investimeve është një skemë gjigande e grabitjes së pronave dhe lidhet dhe në akte të tjera që qeveria ka ndërmarrë kohë të fundit, duke përfshirë krijimin e agjencisë kadastrës dhe vendimin për pezullimin e regjistrimit të pronave në jug. Korporata e investimeve është rrezik jo vetëm për pronën publike, po dhe për pronën private të qytetarëve shqiptar. Ajo do të glabrojë pronat private që konsiderohen si të veçanta dhe t'ia japë sigurisht klientëve të përhershëm.
Krimi i korporatës investimeve do të jetë një tjetër gur themeli në shpinë e hajdutërisë pronës publike dhe private që Rama dhe shpura e tij po ndërtojnë. Qeveria e Ramës dhe parlamenti kontrolluar prej tij nuk punojnë për shumicën. Kjo qeveri dhe ky parlament përfaqësojnë pakicën dhe kjo reflektohet në çdo vendim që Këshilli i Ministrave po merr. Në qoftë se sot do të kishim një gjykatë kushtetuese, ky ligj do të ishte shpallur antikushtetues. Por në kushtet e asgjësimit total të sistemit drejtësisë dhe kapjes së çdo pushteti, qeveria vazhdon me ligje speciale për të grabitur pronat publike. Nëse ky ligj do të miratohet në parlamentin e dal nga vota e blerë me paratë e krimit, Partia e Demokratike angazhohet se do të anulloj atë që në ditën e parë qeverisjes së saj. Askush nuk ka për t'i gëzuar pasuritë e grabitura të shqiptarëve. Faleminderit.